Moza, më bëri përshtypje kjo xhaketa jote, shumë e bukur, po më duket si xhaketë meshkujsh. Këtë, ky është një kostum i gjatë që ma pati dhuruar një stilist në Francë, që e kisha mik, që më tha, nuk më bën mua, tha, është shumë i gjatë, po ke ndonjë njeri, tha, ndonjë shok, jepja. Edhe unë desha t'ja dhuroj polakut, dhe i thash, këshu këshu, ma ka dhuru, "Ça thu ti," mi tha, "të vesh unë," tha, "xhaketat e dashnorëve tu," tha. "Po, s'është e vërtetë," i thash unë, se më shumë më. "Po jo," më tha, që... Polaku që nga 100% shqiptar, më shumë shqiptar se sa polak. Jo, me sa po kuptoj unë. I bën edhe për humor, i bën edhe për humor, dhe ngeli xhaketa aty, pantallonat si vesha, dhe ishin shumë gjata, po thash unë, kjo që ka xhaketë shik, do ta vesh Jo, vërtet shumë e bukur dhe të shkon shumë. Faleminderit. Po, edhe polaku duhet ta vesh ndonjëherë. Le të rri me ato tutat. Je shumë e mirë, Moza. Mirë ishte të kisha marrë një autograf sot, por Tashi.